Në kuadër të 108 vjetorit të luftës së Çanakkales në Turqi dhe 102 vjetorit të himnit kombëtar të Turqisë, u zhvillua në Universitetin Luiç Gurakuçi një takim historik letërar. Fillimisht ishte ambasadori turk në Shqipëri, Tayar Kaganataj, që tha se poeti që shkroi himnin turk, Mehmet Akif Ersoy, është një vlerë e përbashkët mes Turqisë dhe Shqipërisë, duke qenë se ka priardhje shqiptare. Duhet të them dy fjalë për tërmetin e muajit shkurt në Turqi. I gjithë populli Shkodrës dhe ai shqiptar me në krye qeverinë shqiptare treguan humanizmin, mbështetjen dhe zgjatën dorën e ndihmës për popullin turk në këtë fatkeqësi. Dëshiroj që me këtë rast të falenderoj popullin shqiptar dhe qeverinë shqiptare për solidaritetin që nuk e kursyen gjatë kësaj kohe. Personaliteti Mehmet Akif Ersoy është një vlerë e rëndësishme e përbashkët mes popullit turk dhe shqiptar, të cilët kanë bashkëjetuar për qindra vite në paqe. Jam i nderuar që e përkujtoj këtu në Shkodër poetin ton të himnit kombëtar me origjinë shqiptare. Vargjet e himnit turk janë shkruar me besimin e plot dhe të fuqishëm se lufta e pavarësisë do të fitohet gjatë përpjekjes për luftën kombëtare. Bashkë me ju përkujtoj me nderim këtë fitore të shuar të kombit turk, i cili është një trashëgimi për dy popujt, atë turk dhe shqiptar, dhe për ulje me nderim para tij. Luftën e Çanakkales e analizoi në aspektin historik dhe pedagogë e Universitetit të Shkodrës në departamentin gjuhëtërsi, Serita Zaganjori. Lufta e Çanakkales ose fushata e Gallipolit ishte një prej betejave më të pazakonta për luftën e parë botërore. Sot, parë në këndvështrimin historik, ajo qëndron lart nga skemat e betejave të përgjithshme dhe jo efektive që zhvilloheshin në frontin perëndimor gjatë asaj periudhe, duke ngjarë më shumë luftrave koloniale të shekullit të 19. Beteja e Çanakkales apo e Gallipolit, e njohur gjithashtu si fushata ushtarake e Dardaneleve, mund të përshkruhet me pak fjalë si një operacion ushtarak i dështuar, nisur nga aleatët në një prej rajoneve më strategjike dhe të rëndësishëm të perandorisë osmane në vitet 1915-1916. Aktivitetet në kuadër të 108 vjetorit të luftës së Çanakkales dhe 102 vjetorit të himnit të Turqisë do të vijojnë përgjatë gjithë kësaj të premte në Shkodër.